9 maj, dita ndërkombëtare e nënës, është përkujtuar në një mënyrë krejt të veçantë në ambientet e kryesisë së kuvendit. Kryeparlamentarja Josefina Topalli ka ndarë së bashku me gratë e kryeqytetit gëzimin e kësaj dite. Duke uruar të gjitha nënat, ajo tha se kontributi i tyre në zhvillimin e shoqërisë është i pazëvendësueshëm. Është dita nënave tona. Gëzuar festën, të dashura nëna. Të gjitha gëzuar. Gëzuar fëmijëve tuaj. Për nënat e tyre të mrekullueshme. Prehlinans është akademia më e madhe e botës. Në fakt, unë atë besoj plotësisht. Nëna është mësuesja më e mrekullueshme. Është mësuesja e dashurisë. Është mësuesja e dëmshurisë. Nëna është ajo që na ndjek dhe ndjek fëmijën e saj që kur fillon me hell hapin e parë. Dhe pastaj duke u drill kur forcon hapin. Dhe pastaj se mos gaboj. Dhe pastaj duke i forcuar shpirtin. Të pranishme në këtë aktivitet ishin shkrimtare, artiste si dhe vjetra arsimtare. Ato e konsideruan mbështetjen e kryetarit të kuvendit një shtysë më tepër për të kontribuar në të ardhmen e vendit, nëpërmjet angazhimit të tyre në të gjitha fushat.